Përshëndetje, unë jam Armand Shkëmbi dhe sot kam të ftuar zotin Astrid Fadili, që është bashkëthemelues i Real Deal Properties, për të analizuar tregun imobiliar në kohën e koronës dhe pas kohës koronës. Ne do të bëjmë një bisedë të zgjeruar, ku do vëmë në përdorim gjithë ekspertizën tonë për këtë treg për të parashikuar si do vënë çmimet e pronave, do bien apo do rriten, apo do rrinë në vend. Do ketë akoma kërkesë tregu i Tiranës aq shumë sa kishte disa javë më parë përpara se të binte korona. Do përpiqemi t'ju japim informacion në mënyrë që nëse ti ke për të bler apo për të shitur një pronë, ti je sa më i paisur në ditët e javës që vijnë. Astrid, ti si mendon, si do vënë çmimet e pronave, se kjo është pyetja e 1 miliard, jo 1 milion, 1 miliard dollar që kanë njerëzit në kokë. Kam për të shitur një pronë, si do vënë çmimet e pronave? Po ishte 1 miliard do ta gjejmë, nëse na duhet 1 miliard. Kam për të bler një pronë, prap ton do bien, do rriten as do lëvizin. Unë mendoj që mund të fillojmë të folim pak për blerësit, pra për klientët që duan të blejnë. Okej. Se çfarë ndikimi psikologjik ka bërë ke njerëzit, sepse edhe ne personalisht na ka ndiku. Po. Dhe më shumë, unë një përgjigje e kam se si do ndodhi, nuk është se do ketë ndryshim të madh, thjesht mendoj që do zgjatet koha, pra. Thjesht mendoj që ne kemi frenu një muaj tani, po kjo frena do jetë më gjatë pak. Pra do japi efekte më vonë, thua ti. Po, dhe që arrihun dhe mendojmë shpesh dhe me zërë presës që të filloj sa më shpet ekonomia, sepse do vdesi ekonomia në këtë formë rizikot vdesi ekonomia dhe po vdish konsumi, i gjithë shkaje nuk kam asë që të vdere. Në faktun mendoj që rizik në i math është vdekje ekonomisi o vdekje nga korona. Korona edhe se për fatë mirë, edhe për masa që janë marë, dhe mi ka qenë i vogël, po është i si i pa dukshëm, nuk e shojmë. Ndërsa dëmi në ekonomi e shojmë. E si e shojmë ne, unë sa shkova dhe pagova 5 milion lek të vjetrat, se dhe qeveria flet me lek të vjetrat këto ko. Pagova 5 milion lek të vjetrat, të vëshë, tatimet të tjera, siguracione, pagova një dëm, një taks të vogël, kështu penaltit të vogël, se nuk pagua muajnë që kaloj në ko, se shteti do në ndimote. Po ndërko këtej në hyrje nuk kemi asë gjë. Pra, jemi duke në zjerë lek, po nuk kemi në hyrje. Okej, ndoshta e përbalojmë një muaj e dy, po nëse kjo zgja 3-4, pas taj fillon avë. Unë them që rezervat e shqiptarve janë 3 muaj. Thua? Po. E ke fjallën rezervat e populares. Rezervat e populares për 10 bizneseve. Ose 10 bizneseve si biznesi jonë. Okej. Shumica dërmuse e bizneseve, që nuk janë asë bizneset vegjë, lasë në vej, por janë letë themit të mesëm, që ka shumë biznese si biznese jonë, sidomos bizneset e shërbimit, ka që kanë rezerva, 3 muaj. Bizneset e mdhaja kanë tjera, pra, janë jetojnë me tjera elementën treg, pra. Ata në me kredi s'kanë rezerva fare. Kanë kredi, kanë tjera, janë nivel më të lartë se ne, pra, nuk e ndjejnë ajë shumë. Ose e ndjejnë, po shtetit do jabë asistencë punojse që do rrimë pa punë e tjere tjere. Sektori me vështirë është shërbimi. Shërbimi. Dhe ne hymë të shërbimi. Po. Se lidhe direkt me konsumin. E vërtet. Lidhe direkt me konsumin. Dhe frika ime më e madhe është që gjdo dit që ne rrimë mbyllur, shumëzoj e minimum me një muaj krizë. Gjdo dit. Çdo ditë? Çdo ditë që ne rimbyllur është një muaj krizë. Duket pak ekstreme. E di që nëse rim 40 ditë mbyllur kemi 40 muaj krizë. Sa më shumë kalo koha, aq më keq është. Llona e fiket. E di me çfarë ngjan mua ky ndalim i ekonomisë, po të shkosh ato emisionet ekstreme me janë ca pajisje 4 pilar që i kanë në Alaska ose këthe nga Siberia që gërmojnë për minerale. Kur pësonoj defekt të vogël aji 4 pilari, që skrepi që gërmon, nuk duhet ftohet më shumë nga disa orë. Pra ta e bën shërbimet, nuk e lënë të ftohet, se po u ftohet nuk ndizet me. Jo se nuk do ndizet me ekonomia jonë, po që të ngrohet prap ekonomia do muaj. Edhe unë them që disa muaj do ndikohemi, nuk di të them sa, po ca muajt mira. Po ta themun të një zinxhir të vogël ta përmendani. Çdo njeri që do të blej shtëpi, shumica e klientëve që do blejnë shtëpi janë mbështetë te kredit bankare. Pjesa më e madhe po. Dhe kredit bankare jepen vërsi të ardhurat ekonomike që ka një person në punën që bën. Paga që ka. Ai nuk merr më rrogë. Ai s'ka pagë. Nuk merr dot kredi dhe nuk do blej shtëpi. Ne kemi
marrveshje që kemi lidh ka pare me klientët dhe po e mendojnë dy herë tani sot. Po, kemi dhe disa nuk hidhen njerëzit të vlejnë sepse nuk kanë atë sigurinë, pra po niset ekonomia dhe të dalin pjesërisht se nuk duhet t'ia pshilla qeverisë. Të drejtën. Por kush është për punë do dalit punojë. Vallaj, në e këshill mund t'i japim qeverisë, pasi paguan 5 milion lek taksa, street kam shtypin që i ketë drejtë morale me dhe... Nuk të njërë, modestisht. Okej, nuk e ka halin këtu, sepse ka halin, mendon se halin maj madhë shpër të jetët e njerëzve, të jetët e pare se ku e ka në fokusin. Dakor, prioriteti është jetët e njerëzve, por prioriteti parë, ndoshtë e ndhe të sa vende bosh, pas taj vjen prioriteti dytë që është ekonomia. Qështja është që sa po të stabilizohet pak situatë e koronës që duket mirë shqyqyr zotit, ne do këthejmë kohë nga ekonomia, po puna është mos të gjemë një shkretë të tirë, duhet gjemë një vend që disi ka funksionuar, kështu që unë jam pro këtyre masave relaksuse me gjithë se duhet të rrim largë njëri tjetërit bashkë kemi një metrë i gjithë largë, sepse epidemia mund të rishfaqet dhe duhet jemi të kujdesëm, por duhen lecuar masat, të shkojnë njerëzit në punë, që pastaj të marrin kredi për të blerë shpirtin. Pa, të shkojnë në punë me kujdesin e duhur, pra të pajisin me maska, me doreza, e tjere tjere, por të shkojnë njerëzit në punë. Të shkojnë në punë. Unë i kam vure shumë politikës, për shembull të Amerikës, e cila është ekonomi totalisht kapitaliste, e vërtet, ku biznesi është i pari, në gjë e më rëndësishme. Sigurisht. Dhe shof presidentin që me zërë po pretë që të filloj puna, sepse nuk funksionon shteti. Ekonomia nuk është si kur të nezësht i televizorin, në qovë është një film, vendeze dhe filloj. Vendeze pasi e vini prapës të. Shëse u fikë sot edhe nesër tani, okej, do hapet dhe do filloj ekonomia. Ekonomia do filloj, ka hetë shumë prapën, dhe kur të hapet, që të hapet në punët, do doj shumë kohë që të shkoj në nivel, dhe kjo është hunga më madhe. Ose, do shta është fokusi jo në më shumë aty, sepse nuk nga ka prejke dhe pjesa e smundjes nga afer, por... Pra ti parashikon që blerë si duke qënë se një pjesë ndo shta dhe s'kam paga, ose janë reduktuar pagat, por edhe psikologikisht pak të ndrydur, do bjeri pa kërkesa në treg. Se sa nuk jemi në gjendje të parashikojmë sot, po do bjeri kërkesa në treg. Përkohësisht po. Përkohësisht, si do reflektohet kjo të këshicit, e shmimi shicit? Nga përvoja jote, jona, ti me ndonë që shqicit do rinë ca muaj në pritje se po rriten kërkesa, apo do ullin qmimet sepse dhe ata tashme janë në presion financiar? Shiko, është analizë pak e thellë të bëjë Shqipëri, sepse tregu është pak e çuditshëm këtu. Pa. Ne s'kemi një bursë ku të matemi si po shkonë ekonomia, si po shkonë aksionet e pronave. Pra, e kemi pak... të pa parashikushën pjesën e ekonomisë, po të ishte një krizë vetëm e Shqipërisë, unë do e kisha shumë kolaj të parashikoja. Se në fakt Shqipëria ka qenë gjithmonë krizë. Një farsoj. Edhe ato fjalët që thuhen kështu për batuta janë shumë të vërteta, që thuhet ne qa problemi kemi në krizë kemi qenë gjithmonë. Por duke qenë se është globale dhe nuk do të ketë, dhe ne bëjmë tregtime me pjesën e jashtë me Shqipërisë, pra gjitha bizneset janë me jashtë. Dhe vende që janë jashtë nuk bëjnë më biznes. Do nga preki dhe ne. Pra, ky element mendoj unë që do nga preki dhe ne kriza. Do shta njërzit nuk do të kuptojnë shumë shpejt, po me kalimin e muajve do të kuptojnë. Se do t'i ullen të ardhë. Pra, shqitë si me njerë pas krizës do ulli qmimin, apo do presit sa muaj, do jetë në vakum, do thoi e, s'po vjen njeri dhe tani do filloj do ulli qmimin. Une mendoj pak graduale, mendoj që disa blerës do t'blejnë në atë vakumin që thuti, se dhe ata nuk e kam perceptua koma, nuk do e kem perceptua koma humbjen krizën, do vazhdojnë blenë dhe pronat nuk do ullën qmimet, unë e vere edhe tani, se tani edhe për një muaj, tregjet dinamike kanë reagu shumë, për shumë në Amerikë në përëndim kanë reagu me 20-30% zbritje qmimeve të pronave, dhe këtu nuk kanë reagu fare. Ato janë edhe ekonomi shumë të kredituara, do më dhe një gjë që dy element që shkaktojnë sillin e çuditshme të tregutor, është një kreditimi, Amerika është super e kredituar si ekonomi, pra njerës di kanë blerë shpi me kredi, tani nuk paguen do të kestet e kredis, detyrojnë të ashesin, do ullin qmimi se s'kan nga shkojnë, dhe pjesa tjetër është edhe super e taksuar si ekonomi. Pra, edhe kjo. Nga ana tjetër ti ke taksën e shpis, taksën e bashkis, taksën e ku di unë, dhe kjo presion e bënë që ku shqici do të shesi vepron shpejt,
pranon rregullat e tregut, nuk sillet me kokforcë. Të tregut. Rregullat e tregut dhe jako lidhe me këtë diskutimin që po bën ti. Pra, blerësi, okay, këtu nuk, sepse njerëzit janë një lloj, si blerësi, si shit, si psikologjia, njeriu një lloj e mendon. Okay. E ndjen e percepton një kohë, le të themi, të njëjtën kohë. Pra, blerësit nuk e kam perceptuar akoma, thash dhe herë, nuk perceptohet sot kriza ekonomike, nuk perceptohet kaq shpejt. As për biznesin, as për individin, as për familjen, as për njerëzit. Sepse dy rezerve i kanë pas gjithë njerëzit dhe, okay, shohin gjithë që rrin, rrin dhe ne. Dhe blerësit do hidhet, do të blejë. Po. Këtu përfitosh shitësi në Shqipëri, duke qenë se nuk ka koste për ta marrë atë pronë. Pra, ai ka 10 apartamente, 10. Kanë do të kanë 10 pa shitur, po. Po ai nuk i bëjnë 5 sepse thotë punë e madhe, shitet kur shitet, e kupton? Të shitet kur shitet. Nuk se taksohet edhe i duhet patjetër tani të lëvizi që të reagojë sipas tregut. Ai nuk e ka pesh, ai thjesht e ka pasuri atë. Pasuri për cilën nuk taksohet fare. Nuk taksohet. S'do të shkoj kundra pronarëve, por përfiton këtë rast, që nuk është përfitim i drejtë. Nuk është i drejtë, sepse jemi në një realitet të ri. Përmend dhe fjallën ndërtus. Po me ndërtusit, që do ndodhi? Ta që janë në ndërtim e sipër. Unë kam sa parashikimet mijat, edhe po ta shikosh kam në një sinën qeshje të vogël, po të gjoj njërë tuat. Ta them unë ty. Unë para dy ditësh kisha me një kliente që punon në institut bankar të nivelit dytë, është nivellet e larta dhe më foli për një ndërtues që sapo kishte shit dy apartamente flas par dje. Po. Po shiko se këta nuk e the pak më parë që psikologjikisht nuk i ka kapur akoma. Fare. Ka gjë do ketë gjithmonë të tillë. Biles çan do të kohë krizash, shtohen të pasurit. Po. Shtohen shërbime në kohë krizash shiten më shumë jahte, prona luksoze, ora të shtrenjta, e tillë është kriza. Sepse ata që kanë lek, i bën qefin vetes se për shumë stres te anash, ajte problemi gjithë. Supozohet se do ulin çmimin, por këtu nuk po ndodh ajo. Tani për momentin jo. Përfitojnë elementi i tretë që flitet në Shqipëri, flitet që ka cash në xhiro, kështu flitet, nuk e di. Ka cash. Çfarë njerëzit? Por ne jemi ekonomi cash, nuk jemi ekonomi e kredituar. Pra njerëzit bëjnë biznes me lek të veta, prindit tanë të gjithë. Kursejmë ne, kurse. Kan kursyer me breza. Të gjithë kanë lek të kursyera, janë për banka, bankat i marrin, investojnë jashtë si investojnë në Shqipëri, nuk është se ca nga ne kursejnë e ca i marrin ato investojnë, nuk funksionon më shumë. Edhe unë besoj që ne kemi shumë, ka shumë likuiditet, biles kam dëgjuar të dhënat e Bankës Qendrore para disa muajsh që kursimet e shqiptarëve ishin rritur. Ka kesh, jo vetëm, unë them ka kesh që i majnë edhe njerëzit që nuk i kanë. Dyshek, thua ti, kanë lek në dyshek. Dhe unë ta garantoj që ndërtusi e di këtë. E di që ndërtusat e din dhe presin. Tani më ka dhe pak me thënë të drejtë. Kjo është argument që dhe mu më kanë thënë tjerë dhe unë si shepër. Ndërtu si presin lek të dyshekut, thua? Një jam i sigurt për këtë. Këtë të drejtë në atë pikë, sepse një pjesë e konsiderushme e blerjeve në Shqipëri bën me cash dhe jo me kredi bankare. Pa më shqise një pjesë bën me kredi bankare dhe ato do të cenohen tani si që diskutohen pak më parë. Ajo që mendojum, për te lekve të dyshekut... Po dhe ato do preken lekve të dyshekut, se qa do ndodhi? Ato lekve të dyshekut nuk do shtohen më tani, sepse jashtë... Shqiptarët jashtë kanë punu. Nuk lëviz dhe atë, ja. Kursimet nga jashtë i kanë marrë. Absolutisht. Tani s'po bindë më kursime nga jashtë, sepse nuk punon, është mbyllë gjithë bota. Po. Dhe do të japi goditjen po një loj edhe këtyre. Sigurisht. Unë them që do përfitojnë ndërtusat në përgjithësi, do përfitojnë edhe sepse kanë investu. Pra, kanë dhënë oportunitet e njerëzve që vinë Tiranë, blenë shtëpi e tjerë e tjerë, edhe pse ju takon me përfitu, sepse? Dhe ju takon sepse ato kanë ndërtu komplekse, kanë ndërtu palate. Okej, po tregu ka ato regullat e veta, nuk ndjen nga kjo. Ato lekët që janë, në përkursime, në për banka, që nuk janë dhe në për banka, do t'i marrë një pjesë ndërtusat. Më vjen keq ta pranoj që është e vërtet, po është ashtu si e thua ti. Ajo që mendoj unë që gjithsesi, një pjesë e konsiderueshme e ndërtimit do vihet në presion. Do vihet në presion sepse e para njerë lekët e dyshekut janë qik të vështira, vetëm qofse mbyllë në instituj qeveria. Se janë të vështira me i lëvis të lartë e poshtë. Është ko lufte. Është ko lufte. Por, si do që të vi, ato nuk përbën 100% ekonomisë, janë një x% ekonomisë, pjesa tjetër janë kredit, lek të kursyera nga njerëzit në jetën e përdiqme, dhe
Psikologjia e konsumatorit është ndikuar, në mos është ndikuar do ndikohet, se deri tani e kemi marrë me sportivitet koronën. Për fat mirë s'ka pasur shumë humbje jete, nuk ka pasur shumë të infektuar dhe kemi marrë me sportivitet. Në momentin që do kthehemi tek ekonomia dhe do ndiejmë që tani na janë holluar xhepat, s'kemi kursime, si kemi dot me pushime, fillon dhe ndikohet psikologjia. Kur ndikohet psikologjia e konsumatorit, njerëzit frenojnë. Në fakt kriza ekonomike është kryesisht krizë psikologjike, sepse nga data 12-13 kur ne u mbyllëm deri kur diu në maj që do hapemi, nuk është se ne kemi harxhuar dynjan, kemi harxhuar vetëm për të ngrënë, e për të bler në një larg, se çfarë kemi hy, nuk e pas ardhur. Nuk e hy, hyme. S'ke pas të hyme, por mbi të gjitha është psikologjia ajo që shkakton krizën. Frika se s'po më vinë më lekë. E vërtetë. Edhe frenon, po dhe i ndërtuesit ta mbaroj linjën e mendimit. Ndërtuesi do vihet pak në presion tani, do filloj të ulë çmimet se i duhet likuiditet, ose nuk mbaron dot pallatin. Ti që ke shtëpi, pret pak. Ul çmimet për një apartament, ai nuk i ul për gjithë apartamentet, sepse çmimi nuk është preciz. Ul një merca lek, vazhdoi punën. Po vazhdoi kriza më gjatë, do uli edhe për një tjetër. Unë do ta kap me një këndvështrim tjetër. Unë e kap se ne jemi biznes vet dhe e shoh pak rrugtimin e biznesit ton. Ne kemi 3 vjet që kemi hap të biznesin dhe jemi relativisht të rinë në biznes. Pa. Dhe ishim, le themin, në një rrugtim pozitiv, ishim ngritje. Me shumë punë, me shumë mund, ishim ngritje. Por, kur flasë për biznesin tonë, flasë dhe për biznesin e... Pra, përfaqësoj dhe ca biznese tjera që janë ngjashëm me ne. Dhe qëfar do biznesin të rast? Biznesi do që të mbaj punojësit në punë. Do të mbaj punojësit në punë. Okay. Do që të gjyroj ekonomia, por qeveria jonë, okej, mund tjetë shtetë jo shumë i pasur, nuk radhjetë të shtetet e pasur e tjere tjere, por shpres, nuk mund t'japi kjo qeveri, pak shpres, pak optimizm nuk mund t'japi, pra njerëzit dun optimizm, dun thunë do regulohet, do bëhet më mirë, ne nuk e kemi ndorë se si do shkoj pjesa e virusit e tjere tjere, por njerëzit duhen pozitivitet dhe ajo fjalë që më vjen mu për qeverinë, sepse janë ato që janë ato e në kryet shtetit. Dhe ato, ju në gjohet zëri më shumë se ne, vjen që t'ju japin njerëzve shpres. Po. T'ju japin njerëzve shpres që njerëzit të fillojnë të menojnë pozitivisht. Njerëzit që kanë për shpenzuar, të shpenzojnë. Kanë plan për blejnë, sepse, po ju dhe shpres ti si shtet, po i motivova ato hidhen dhe shpenzojnë. Një fjalë thushti që jemi në luftë, do kishim vdek 500.000 veta, në që fse nuk do të kishim mëllë mrena unë ju, njerëzit më lidhen rrinë dhe një mujë. E vërtet. Dhe nuk shpenzojnë pra. Duhet të filloj konsumi. Duhet të filloj konsumi me masat e dura të kujdesit për shëndetin e tjere tjere, por duhet urgentisht të filloj konsumi, sepse nuk zdo flasim asë për çmime mas ca mujësh, asë për kërkesa, asë për oferta, asë për kesh, asë për asë që. Vetëm për buk. Do flasim vetëm për buk, do këthejemi mas 30 viteve. Se Italia nuk këthejet mas 30 viteve. Italia është 100 vjetë para nesh dhe do këthejet dhe ajo mas 30 viteve, po do jetë prap nivel të mirë. Prap 70 vjetë para nesh. Ne do këthejemi si vjetë 90. Unë i majmen dhe ti majmen. O, shumë mirë. Shumë mirë. Shiko, përmendëm pak Trumpin që parë. Ajo që shofun, për shumë Trumpi që vjen nga biznesi, me zipre të api ekonomi dhe gjithmonë thotë, ne do këthejemi më fuqishëm se më për para. I thonë, këthim V-shape, i thonë anglisht, pra që ti bjekë që dhe ngrishë. Po mirë, po kjo është edhe motivim, është edhe shpresë që jep njerëzve. Absolutisht duhet dhe në motivim, sepse efekti që kanë qeveria, institucionet vendimarse, efekti psikologjik të njerëzit është shumë i fort. Shumë i fort, pra, kur ata thonë, unë e shof një njoftim bëhet atjetë gjonë, rrini brënda, sepse këshu është njerëzit e kemë. Pse Trumpi nuk i do njerëzit e vetë, nuk më është mërzit për Amerikanë që kam dhe Trumpi, një loj pra i do si kjo këtu i do dhe ajë, nuk është se kjo këtu i do më shumë se Trumpi, asë më shumë se e i kryeministri Italisë, asë më shumë se e i Francës, asë se Merkel, një loj i du në popullin, të gjithë e du në popullin, jam i sigur për të. Por, unë një mesaj pozitiv desha nga shteti, thot, ne nuk kemi lek, po ne jemi populli fort, ne do kalojmë luftën. Nuk është më luft, nuk është luft, ma. Nuk më rezulton asë më që është luft. Nuk është luft, e gjithë bota është hap, ka fillu bota duhet hap. Nga pak, po. Se janë hap, janë duvdek për ditë në bot, janë duvdek dhe më shumë, po janë hap, sepse e din që kështë, po unë alu ekonomia është mortaj, nuk është më Covid.
Po. Është më keq se Covid. Është më keq. Fillon e bëhet më keq edhe... Do t'jap shpresë që të vazhdoj ekonomia, biznesi. Ndoshta ne nisim të diskutim për çmimin e pronave dhe bëm atë analizë. Po janë të lidhura. Janë shumë. Por në fund dalim tek mesazhi që duhet të rinisë jeta. Me kujdes, me distancim social, me maskë, ne zvum maska se pastaj nuk do të gjoj zëri, por kur ka klient me maskë. Patjetër, pa diskutim. Të kujdesshëm, sepse epidemia është në përkamp, nuk e injorojmë, por duhet të rinisi jeta në çdo aspekt, dyqanet, bizneset. Se kemi frikë me folë tani edhe për smundjen, se lartë qoftë me usmuve, thonë mirë e gasit. Si problemi më fort. Unë do evitoja për shumë mbledhjet kolektive, pra gëzimet, hidhrimet, shkollat që janë pak të vështira, por ku ka distancim social dhe ne kemi këtu tavolinat largë, punonësit largë, klientët largë, shkojmë në shpite klientëve me masë, me kujdes, është okej që të hidhemi në aksion, të japim shpresë. Kjo koha kur del dielli, sikur në ndimon edhe pak më shumë, ne optimizm po duam edhe nga vendimarrësit, pak më shumë optimizm. Po, vetëm atë desha, shpresë desha nga qeveria, por ne që do të hedhim kësaj, është e sigur që do të kalojmë, thjeshtë, do doja që shtresa më e varfër e popullit mos ta ndjejë shumë, se shtresa mesme dhe lartë ka ca kursime. Po. E ndjen më pak krizën. Po, e vërtet. Dhe vetëm e mënyrë që ta zgjedhësh me shtresën më të varfër është që dalin të punojnë. Dalin aty jashtë punojnë dhe të rinë ato më të vjetër të rinë shtëpi. Ata nuk janë në punë. Të rinë mosha dhe më. Pensionistët nuk janë në punë. Me keqardhje për letrin pak në shtëpi ato, se kështu ju ka ra. Nuk janë më të rrezikuar, pra nuk po i cënon njerë, janë më të rrezikuar. Letrin ato. Mendoj që mund të ulen pak çmimet, them mund të po filloj bota, se do kundërshtoj pak fjalët e mia, po du optimizëm. Po filloj që të filloj, po shumë Italia, po fillon po hapet Austria, po filloj bota që të gjiroj bota, që të filloj sidomos lëviza njerëzve, që do filloj gradualisht, them që do harrohet shumë shpejt kjo pjesa e koronës. Njerëzimi e ka të veti që harrohet shpejt. Do harrohet shpejt dhe njerëzit që duhet të jetojnë jetën, pra duhet të fillojnë të shpenzojnë pak njerëzit. Po, shpenzojnë që të automotivojnë vetë. Po. Kanë plan me blenjë një shtëpi, me shpenzu. Le ta bëjnë atë shpenzim se do gdhjet prave nesërmja, nuk është problem. Jeta do rifiloj. Dhe ne jemi këtu që t'i presim klientët, t'i këshilojmë klientët që si t'investojnë, qëfar t'blejnë, ku t'blejnë, i ftojmë t'vinë pranë zyrave t'na kontaktojnë me knajsi. Absolutisht. Në këtë fazë, ndoshtë të sen gati me blejnë me shqit, po me marrë një opinion, me i dhenë një konsulencë falas, absolutisht falas. Tja fillojmë avash-avash, se s'kemi për të njësë duke bërë sprint, do njësim gradualisht, e të rikëthemi jetës e më parë, se e kemi nevoj të brëndshme. Ne jemi në dispozicion të gjithë ato që kanë nevoj të shesin, të blenë, të marrin konsulencë, me knajësit. Absolutisht, absolutisht. Dhe me pozitivitet jemi këtu. Dhe me këtë mesazh të Astridit, po e mbyllim të diskutimin tonë. Në ditët që vinë, mendojmë që do kemi idea për opinione të reja për të ndarë me juve dhe do vazhdojmë të komunikojmë derisa të i rikthehemi jetës plotësisht. Mirupafshim.